shqetsojmë të një edhe e curinë e monedave kryesore, në nërkomtare ku dolari Amerikan po që në nivelin më të lartë në thuaj se 6 javë dhe fundit për balë shportës me 6 monedat kryesore në nërkomtare. Gjithmonë e më shumë po urlen shanset për një reduktim të normës bas të interesit në takimin e muajt mars dhe për të arsye, dolari ka i tendencë në rritje të pakten në 2 javë dhe fundit. Dolar Amerikan po qëndron nivelin më të lartë në gjashtë javë të fundit për balë shportës me monedat kryesore nërkomtare, për shka këtë pritëshmënive se rezerva federale nuk do nëzitohet me rritin e interesave. Indeksi dolarit Amerikan po qëndron në rreth 103.5 nivelin më lartë që nga 13 djetori i vitit kaluar. Tashmë investitorët po vlerësojnë 47% mundësi që banka qëndrore Amerikanet të nërën normën bastë interesin të interesin takimin e marsit nga rreth 80% dy javë më parë ndërsa për gjithë vitin 2024 analistët blersojnë 5 ullet i interesave me 25 pik base cila. Presidentja Rezervës Federalit të San Francisco, Mary Daly, thatë premten se besojnë që politika monetare është në një situatë mirë dhe është e parakoshme të mendojt se ullet e normave të interesit janë pashmangshme. Investorët po presin edhe takimin e bankës qëndrore Europianet e Inten, ndërsa nuk parashikojnë ndryshimi politikës monetare. Tregjet janë të interesuar të mësojnë do një detaj se kur mund vi ullja e pare interesave në eurozon. Euro po këmbet në rreth 1.08 dhe 5 dolar dhe po qëndron në nivelin më të ullët që nga 13 djetori. Edhe Banka e Kanadas pritet të mlidhe ditë në sotme dhe analistët parashikojnë se norma baza interesit do në bajt e pandryshuar në nivelin më të lartë në 22 vite dhe fundit prej 5%. Në tregun e kriptomonedave Bitcoin i është rikëthyër fitimeve pas disa ditësh me radhë në rënje dhe po trektojt pranë në 20.000 dolarve. Në sesionën e kaluar, preku nivelin më të ullet që nga një djetori prej 30.500 dolarë. A shumë sikur se banka i qëndrore e Kanadas pritet të mos në normën bazë të interesit në mbledhin e ditës së sotme, për të mbajtur në 5% në nivelli mi lartë në 22 vitet e fundit, edhe për bankën qëndrore e Europiane, ditën e nesërme, para e një eta gjonë në normën bas të interesit, do në mbajt në nivelin aktual prej 4%. Në e curin e monedave në mëgjesin e sotëm, në këmbimin e euros me dolarin moneda europiane është rritu lehtë me 0.14% të vlerës dhe kuotohet në 1.0866 dolar, nivelli mi ullët, që nga 13 djetori i vitit kaluar. Ndërko, poundi për balë dolarit është rritur me 0.19% në vlerës këmbejt me 1.27 një mëdjet dolar, ndërsa në raport me frankën, moneda i gjelbërt ka umbur 0.39% dhe këmbet me 0.8 dhe 6.68 dolari australian, është në rritje me 0.23%, këmbet me 0.65 në dhe 3 dolar dhe dolari kanadez është në rritje me 0.13% dhe kuotohet në 0.74 dhe 37 dolar. Në këtë mënyr pas një starti në rritje për monet e gjelbërt, me filimin e trektis europiane, dolari ka këthyër një pjesë të mirë të këtyre të fitimeve, madje është këthyër në teritorë negativ investitorët, po presin një kosi përgjësisht edhe njësa dhëna ekonomike në Eurozon që në mënyrë të tërthort mund të sjalizojnë ose mund diktojnë vendimet që pritet marë bankaj qëndrore Europiane ditën e nesërme. Nërkonë në tregun e krypto monedave pas disa ditë është me radhë në rënje, sot është rikëthuër uh, një dëndenës në rritje në këtë mënyrë Bitcoin, ka fituar një pjesë të humbjeve të realizuara atë ditën e djeshme dhe është rritur me 1.79% kvotojët në 39.879 dolarë ditën e ditë në djeshme, rran nivelin më të ullet që nga filimi i djetorit prej 30.500 dolarës është në rritje me 1.34% kuotohet në 2230.67 dolar. Edhe Ripple është rritur lehtë me 0.36%, këmbehet me 0.51 12 dolar. Litecoin ka fituar 1.21% në vlerës, kuotohet në 65.32 dolar dhe Bitcoin Cash realizon fitimet më të mëdha në përqindje me 3.53% këmbet me 234.8 dhe dolar në lidhje me këtë treg, pavarësisht rritjes në sesionën e sotëm. Analistët besojnë se korektimit do të vjoj edhe mëtej me bitcoin që mund të zbrez drejt nivelit të 30.000 dolarve apo edhe 36.000 dolarve. Por gjithashtu, analistët vjojnë të besojnë faktit se në terma fat gjatë, bitcoin do të rritë dhe në fund vitit 2024 mund të registrojnë nivele që varjojnë si pas parashikimeve nga 80 dhe në 100 apo ka. Edhe tjera institucionës, si kur së është standard qartrit, që prejtë një qmim për 150.000 dolarës. Nërkone e curin e të të naftës, vjetë rejnë një që nërë me në tendencë në rritje në të lekë në sesionën e sotëm, nafta brand ku atohet pra nivellit të 80 dolarve në njërë nanë, janë shqetsimet që kanë të bëjnë me nga dalsimin e kërkesës dhe me një furnizim të bolë të tregut, por në në tjetër janë tensionet geopolitike në lindjen e mesme që gjithmonem shumë po përshkallzojnë. Nafta po qëndron në rritje të lehtë në sesionin e sotëm për shkak të tensioneve gjeopolitike, ndërsa fitimet po kufizohen nga shqetësimet për ngadalësimin e kërkesës dhe nga dollari i fortë. Nafta brenda e Londrës po tregtohet pran 80 dollarëve për fuçi, ndërsa nafta bruto amerikane po tregtohet në mbi 75 dollar për fuçi. Referuar të dhënave në Shtetet e Bashkuara, rezervat e naftës bruto ranë me 6.67 milion fuçi gjatë javës që u mbyll më 19 janar, ndërsa rezervat e benzinës u rritën me 7.2 milion fuçi një shenjë kërkesa po nga dalësohet në ekonomin më të madhe në botë. Me gjitha të analisët, po presin të dhënat zyrtare që do të publikojnë nga administrata për informimin bje energjin. Edhe i dolar mi fort po ndikon e curin e të pasi pas zotëruesit e monedave të tjera, duhet paguajnë më shumë për naftën e denominuar moned në monedh e gjelëbër. Indeksi që mat e curin e dolarit për balë shportës me monedat kryesore nërkomtare po qëndron në nivelin më të lartë në gjashtjaft e fundit pas i investitorët që mentuan prit shmrit se rezerva federale nuk do të shpejtoj me ullin e interesave për bal një ekonomi e elastike. Përsa i përket zhvillimeve në lindin e mesme, koalicioni 24 vendeve i kryesuar nga shtetet e bashkuara dhe Britania e madhe ka nërmarë sur të reja kundër grupit Huthi në Jemen. Shtëpia e barë tha se Huthi që mendojt se më nga Irani ka kryer 26 sur që nga fillimi në nëtorin dhe anjeve trektare në detin e kush nga ku qarkullon rrët 12% e trektis globale. Gjithashtu shtetet dhe bashkuara kryen surme në Irak kundër milicis të lidur me Iranin pasin surmi në një baza erore irakiane që plagosi forcët amerikane. Në terma uh, afat gjatë, si Agencia Nërkomtare energjisë ashtu OPEC, ashtu edhe Administrata për Informimin Bi energjinë në shtetet e bashkuara presin një nga dalsim të kërkesës për naft në vitin 2025, përshkak se bota gradualisht po zhvendose drejt energjisë së pasër, ndërsa për 2024 në kërkesa uh, për naft pritet të rritet me 2.23 milion fuqin naft në ditë krasuar me mbylljen e vitit 2023 fillimisht nafta brend ka fituar 0.29% të vlerës, është afruar sërish nivelli të 80 dolarve për fuqi edhe nafta bruto amerikane është në rritje me 0.52% trektohet në 74.76 dolar ndërsa nafta e përpunua në bursën e Londrës, ka umbër 0.14% të vlerës në sesionin e sotëm dhe kuotohet në 806.63 dolar për ton vjetre një rënje leht me redh 10 dolar për ton krasuar me të shmimin që kuotohet kjo kontrat në sesion në gat word dhe merret si referencë nga importuesit e hidrokarbureve në vendin ton. Përsa sa i përket evolucionit të çmimeve të, të energjisë, fillimisht në bursën shqiptare, në bursën Alpex vihet në njiri një rritje ndjeshme të qmimeve për ditën e sotme për energjin, e cila ë sot dhe konsumohet ditën nesër ose tregu i ditës në avanc. Në orën 17, si gjdo ditë registrojit nivelli maksimal në 155.9 euro për megavat në rritje me rreth 30 euro kratësuar me të shmimin që kuotoj energjia dinë e djeshme në bursën Alpex. Më pas filloni tendencë në rënje, drejt nivellit minimal ditor në 65.38 euro për megavat, por sigur se mundashojmë si, uh, ndodhë uh, rralher që në mes ditë kemi Gjithashtu nivele minimale të qmimeve të energjisë në 55.83 euro për megavat, ndërsa në orët e para dhe ditës, zakonisht është një qëndur e shmërin nivele minimale të qmimeve të energjisë që varjojnë nga 58 në 62 euro për megavat. Ndërsa në bursën hungareze të energjisë, rishë bëhet fjalë për tregun e ditës në avans, vjetre gjithashtu një nivel i lartë i qmimeve, edhe në sesion e sotën për shkak se temperaturat e ulta kam bërgj konsumi energjisë, si nga familje, të ashtu edhe bizneset të jetë mi lartë. Të presim tabelën për të parë edhe e curin e qmimeve në bursën hungarezet energjisë në Hupex. Qmimi maksimal në dryshe nga qmimi maksimal në vendin tonë, në Hungarijesh në 120 euro për megavat në dërse volumet e trektuara, nga ora 8 e mëngjesit deri në orën uh, 21 të mbromjes janë nivellet të larta që varjojnë nga 4.400 deri në 4.800 MW energi elektrike të trektuar. Nivellet minimale në bursën e Ungaris janë të njashme uh, edhe me bursën shqiptare të energjisë. Nërkom, do të shojme dhe e curin e metaleve të qmua ram, ku arit që ndrueshëm të rektohet pra nivellit të 2030 dolarve me egzaksisht në 2030.2 dolar në rritje të lekt me 0.22%. Argjendi është rritur me 1.3% të vlerës dhe kuotohet në 22.76 dolar, ndërsa platini gjithashtu është në rritje me 0.97%, ku në 914.3 dolar në ditë e fundit, tregu i metaleve të të shmuaraz dhe mos ari ka gjithu një mështetje për shkak tensioneve geopolitike dhe në periudat tila, por edhe kur ka nga dalsimet ekonomisa për recesione, investitorët preferojnë metale dhe të shmuara për të mbrojtur nda i këtyre luhatjeve. Nërko në ecurin e tregut aksioneve në sesionën e sotëm, bursat e Europiane janë hapur në rritje të konsiderueshme ndërsa investitorët për presin të dënat e indeksit PMI për manufakturën, por edhe shërbimet në Eurozonë. Fëtësej 100 i Londres dhe DAX i Gjermanis janë rritur me 0.28 dhe 1.04%, kak 20 i Parisi dhe indeksi i zhvriut së mëjnë gjithashtu janë rritur me 0.32 dhe 0.1%. Fëtësej Mibë Milanus është në rritje me 0.37% të vlerës në ecorin e ditës të djeshme të Wall Street, u vërem një ndryshim shumë i vogël me indeksin Dow Jones që është në bjullon rënje me 0.25%, ndërsa standarin për 500 dhe Nasdaq kanë fituar 0.23 dhe 0.29% të vlerës. Dëtëshojmë edhe e e korporatave në bursën e Frankfurtit në Gjermani, ku për gjatë ditës sësot sotme fitimet kryesohen nga sektori i energjisë, por edhe i automjetetve. Zimëns Energy ka fituar 10.28% të vlerës, SAP, Volkswagen, Zalando dhe Vonovia janë rritur nga 1.96% dhe në 7.07%. Në anën tjetër, në performansën më dobet, humbjet në bursën e Frankfurtit kryesojnë nga Deutsche Bors në rënje me 2.23%, ndërsa Infineon, Airbus, Merck dhe Deutsche Post ka nëmbur nga 0.55% dhe në 2.05%. Kjo ishte curia e tregjeve në sesionën e sotën, ndërkojë një damë. Ditë në sot me investitorët presin takimin e bankës së Kanadas, ndërsa në ensër do tjetë banka qëndror e dhe banka e Turqis, për treja parashikoj të mozë nëryshoj normat e nëresit, por mund të sinjalizojnë se kur mund vij ullja e pare tyre.